E kom dit që Eli duhet me vepru, e di që për ditëlindje 12, ma kam bli mami edhe babi një telefon, cili ma kanë dërgu në takimin që e këna pas. E kum kontaktu motrën. Edhe ju kum lut me m'nimu, me bo diçka se i kum thonë nuk jam ka mujt. Kum vendos mu largu prej familjes gjermane. Une jam shu prej shkollë ma herët sepse kum pas një termin të psikologja. E maj men që e di që e kum shfrytzu qatë termin si mundësi me ik. Në momentin që e kum zhdryp në Bahnhof, i kum hyp trenit për të shpia. E di që jam shef në tualet trenit se s'kum pas bilet. E kum nxjerr telefonin edhe i kum shkru motrës. I kum kallzu çka kum bo edhe i kum lut mos me fol me kërkon edhe mos mi kallzu kërkuj. E di veç që më ka pyet në sa ora ki me mri edhe ku është Erisi. Edhe i kum tregu që nuk u mujt me marrë Erisin. Se jam tut, e kum lonë vetë. Edhe e kum lonë të pambrojtun. Nuk e di, e kum fajsu vetën shumë pse se kum marrë, po realisht nuk kum mujt me marrë. Motra më ka qu në shpi, edhe e di që mami ka qitë pite. Kum hangër e kum mush barkin. E di që më ka pus shumë mami, kur ardhë babi prej pune, e di që e kanë shumë punën ma heret, kur e kanë di që kum ardhë në shpi. Tu marrë parasysh që gjyqi nuk e ka leju kthimin në shpi, po e kum bo vet. Ajo kun një shkelje e ligjit.